Unë si jenë dhe kord, Peka, sepse unë të ashtroj, do të ashtroj në fond pyetje. A duhet protesta? Pa tjetër që duhet. Pa tjetër. Pra, gjithë janë dhe kord për protesta. Këtu besen nuk kemi kundërshtime. Po, çdo protesta, jo vetëm për këtë. Po, a duhet ta bëj një parti politike? Unë them jo. Protesta duhet vitur, nuk e di se si, gje forma druge të tje, që mos ishte partia, pra mos duke, ajo të ishte underground, pra të organizonte, po pa dal ajo. Kështu bëhet sot në gjitha vendet. Ja ta mbaroj, ja ta mbaroj tokën. Ja ta mbaroj. Edhe pula pa kokë fluturon. Ja ta mbaroj, ja ta mbaroj. Jo, jo. Po të shkojnë në Europë, partitë bëjnë manifestime, bëjnë marshime për çështje të ndryshme, por nuk bëjnë asnjëherë, më fal fal, nuk bëjnë asnjëherë protesta që janë të të forta që të shënjojnë një vend, ku të ketë, pse jo, përplasje, siç ndodhin në gjithë vendet e botës. Edhe këtu është tabu që që protestë sinarian. Edhe një, ja ta mbaroj shikoj, një sekondë. Unë tani unë po kam nga koka pra. Çar çar. Unë po të isha, nuk do thoshja, nuk do i bëja fire njerëzve dilni protest sepse e organizoj unë, do thosha dilni protest, mom kemi mbrapa. Unë po them për të dyja, edhe pse e organizojmë ne, po edhe për problemet po, që ka. Po nuk do të dyja kontare. Po një sekondë. Do sepse ka, ka a duhet rasti më i mirë është rasti që ja, ti. Ja të marr argumente pastaj. Okay, pastaj po. A duhet bër protesta një parti politike për të testuar të vetët? Që ata të shohin njëri tjetrin. Ka dhe rast të tillë. Unë them po. Ka. Kjo ja vlen për të testuar të vetët. Po. A duhet për të rëzuar qeverinë? Ose a bëjë proceset si për të rëzuar qeverinë? Unë them po, por nuk harin dot. Sepse në vendet si Shqipëria, por shiko çfarë më shkruajnë momentalisht Trajan, sepse ti thua nuk do ta tras. Unë dëshëm të mbaroj as argument, jo, po çfarë bëjmë këtu ka. Ti thua nuk do ta tras partitë politike. Jo vetëm kjo parti, ha. Prit partitë politike. Partitë politike. Shiko. Po ja mbuloj emrin. Edhe simpatizant. Me nis një emigrant, me nis fotën e biletës. Vjen nesër, thotë si unë, janë me qindra që po vinë vetëm për protestën. Tani partitë politike të mos organizojnë, sindikat